Për shëndetje Ardit. Për shëndetje. Ti ke pare dhe dokumentin, qëpar duhet të dim ne për këtë kontrat? Atërë, në fakt, është një dokument voluminoz, prej gati 52 faqesh, është një marveshje e cilësuar në gjitha faqet e saj konfidenciale, ashtu si që dhe Kriministri Rama kishte e deklaruar me herët, por edhe në gjitha aktet normative të publikuara në fletorën zyrtare dhe në të, të e kaluar në, në kuvent gjatë seancës së kësa jave, në dokument paka shumë plotsojnë ato, puzzle, ato fragmente le themi që deri në këto momente nuk e dinim. Pra, si pas asaj që thuj në kontrat, gjdo vaksin e marrë nga shtetit shqiptar me kompanin, me kompanin Pfizer do t'i kushtoj 12, 12 dolar. Në total, pjesa e par e 500.000 vaksinave që ka, ka përnotur Shqipria me kompanin Pfizer do t'i kushtojnë në diska diska më pak se 3 milion dolar. Pra janë këto dy element që dhejë në këto moment... 550.000 vaksinat e po, para, dozat e para. Gjusma e gjithë totalit për 500.000 vaksinash do të kushtojnë 3 milion dolar. Më pas për këto, këto, le themi kjo shumë për 3 milion dolar është para paguar, duhet teksuar, në kontrat në që unë kam parë të thuaj që para pagesa do duhet të bëhej nga momenti në nëshkrimit dhe brënda 30 tithësh, kështu që për pjesën tjetër të, të 250.000 vakcinat e tjera, do të ketë një negocim sërish të mundet të lidhe hapër mundësje më që mund të ketë dhe, dhe një të shmim tjetër. Mund të ketë në ndryshim të shmimi në treg, apo edhe mund të ketë në një negocim e Shqiprin? E, nuk mund të themi këtë, pasi e, të shmimi që neve kemi parë në, në marveshen me Pfizer është 12 dolar, që do të, të është më pak se ajo që ne kemi lizuar në mediat ndërkomtare që Pfizer i ka shqitur Belgjikës prej 14, uh, 14 dolar, është po edhe më pak se ajo që uh, Pfizer i ka shqitur bashkimit e Europian që nëse zgaboj është diçka uh, më shumë se 17 dolar. Që do të të Për vëndet në ndryshme, Pfizer e, e, e ka shqitur vaksinën me qmimet në ndryshme, kështu që do duhet të, të, të mbetet për të parë në momentin kur do të bëhet kërri negocimin të qmimit, pasi e shumë e rëndësishme që në sa me herët të tjetë bërë prenotimi i, i vaksinave, aqë dhe më i lartë të qmimi. Nëse do shtrijet në kohë, le themi për te muajve të parë të pranë verës, e, e, besoj që edhe, edhe të shmimi i, do, pjesës tjetër të dozave mund të ketë një, një ullje të të ti krasur me 12 dolarët. Por gjithëse si mbetet për të parë pasi uh, duhet të eksuar është një raport i drejt për drejt dhe, dhe shumë i mbyllur mes qeverisë qiftare dhe kompanisë Pfizer. Edhe diçka shkurtimisht, uh, a shprehet në dokument se kushe ka kërkuar konfidencialitetin? Jo, në fakt, as, uh, as në dokument, por edhe në kërkesën që Juro Njuzot Beni ka drejtuar uh, kompanisë Pfizer vetëm pak ditë më parë, ata në ka këthyrë përgjigjen, por uh, duke shprehur konsideratan më të lartë në respekt të marveshës që kanë me shtetin shqiptar, Pfizer në është përgjigjur duke theksuar që nuk dëshiron të bëj publik se nga cila, cila palë është bërë kërkesa për të ambajtur sekret. Si nga, si nga vetë nga kompanje apo dhe nga, nga shtetit shqiptar. Ardit, falenderoj për informacionin.